Amnistia penale për i bash në kuvënd votat e majorancës dhe opozitës. Nga miratimi i saj, pritet të përfitojnë të dënuarit për disa kategori krimesh, por për të mësuar më shumë detaje, kemi në studio zëvëndës Ministrin e Drejtësisë, Klajdi Karaveta. Përshëndetje dhe mirë se ne keni ardhur në studion e 64. Pse ishte e rëndësishme amnistia dhe sa është numri i përfituesve? Po, tani nuk di të them se sa rëndësishme ishte për arsye se është një letemi, është një një institut i cili është përdorur vazhdimisht në vendin ton. Amnistia ka qenë gjithmonë ciklike. Çdo 4-5 vjet, 3 vjet nganjëherë është përdorur dhe domethënë është një institut që përdoren gjithë vendet e botës. Nga kjo pikpamje, unë me thënë drejtën u habita pak që mori kaq shumë bujë letemi kësaj radhe. Ajo pa dyshim që është rëndësishme për një seri faktorësh dhe për popullatën, sidomos për personat cilët vuajnë dënimin, po edhe për familjarët e tyre jashtë, ndërkohë që nuk është po themi kaq e rëndësishme për pjesën tjetër të popullatës, sepse është një diçka që është një diçka e zakonshme që është kryer vazhdimisht. Tashi, lidhur me pjesën e amnistisë, nëse ju dëshironi që unë t'ju bëj një përmbledhje të shkurtër, në terma makro, le të themi me numra, nga popullata që ne kemi në burgjet e Shqipërisë që vuajnë dënimin, kemi një numër rreth 1100 veta në total që përfitojnë nga parashikimet ligjore të amnistisë. Nga këto rreth 700 persona, burra dhe gra, kryesisht mas të madhe në burra, ju bie që të dalin nga institucionet e vuajtjes dënimit, ndërkohë që rreth 400 tjerë në total kanë një ulje të dënimit, do vazhdojnë të vuajnë dënimin për pjesën që kanë ngelur, po do të ketë një reduktim mbas kategorive siç i kap ligji. Atëherë, a ka që përfitojnë edhe pse ata kanë kryer korrupsion? Apart numrit që do lirojnë dhe shkurtimit dënimit, këta që kanë kryer korrupsionin? Ne si Ministri Drejtësie kemi bërë një draft para të prak, ku në mënyrë eksplicite, e zënë mbarth, drafti që kemi quar në parlament, sepse Ministri Drejtësis përgatit në basë dotologjisë, bashkëpunim me drejtorinë përgjishme të burgjeve, draftin para prak, të cilin janë qënë parlamentit, dhe është ky fundit që pastaj, në një manovër të përbashkët, duke qenë se ligji, siç mund ta dini, është miratuar me një shumicë të cilësuar votash, vota të cilat majoranca nuk i ka e vetme, dhe është detyruar që ty në të themi në një bashkëbisedim, dialog me opozitën, në mënyrë që të arrihet konsensusi për draftin përfundimtar. Tani, ne në draftin tonë kemi paracaktuar që për të gjitha le të themi kategoritë, pra kemi kategorinë siç e përmenda të personave të cilët kanë një ulje të dënimit, kemi personat të cilët dalin nga institucionet, kemi edhe një kategori tretë, cilët janë personat të cilave ju shuhet ndjekja penale. Që do të thotë, kjo kategori e tretë janë persona të cilët janë ose në fazën e një kallëzimi të bërë në polici, ose në fazën e një hetimi që e ka filluar prokuroria ndaj tyre, por nuk janë në fazë gjykimi. Do të thotë, çështja e tyre është akoma në shqyrtim, si nga organet e rendit, ose qoftë edhe nga organet e prokurisë, por nuk kemi një proces gjyqësor akoma. Ndërkohë që ke dy kategoritë e tjera, kemi vendime gjyqësore, të cilat janë formës prerë, dhe në këtë fazë, le të themi, janë gjërat. Tani, ligji për amnistin, ne kemi shkuar zënë të bardh që ato vepra penale të cilat janë si pjesë e reduksionit të strukturave speciale, qoftë prokurisë, qoftë gjykate speciale, janë përjashtuar nga amnistia. Për këto kategori që folëm, tani aty ka diçka, sepse prokuroria speciale dhe gjykata kundër krimeve dhe korrupsionit janë struktura të cilat hetojnë kryesisht në dy shtylla, kriminalitetin organizuar dhe le të themi veprat penale që kanë bërë me korrupsionin. Në momentin që janë bërë ligjet për strukturën speciale, është parë e udhës e arsyeshme që prokurisë si jurisdiksionit të zakonshëm, pra prokuritë të zakonshme që kemi pasur deri para sa të krijohej dhe që vazhdojnë të ekzistojnë të strukturës speciale, t'ju lihet për gjykim të gjitha ato vepra që kanë bënë me korrupsionin,
për shuma të cilat nuk kalojnë 50.000 lekë. Le të themi, nëse bëjmë rast për një rast që shumica e qytetarëve dhe mund të ndjejnë kur dikush përpiqet të korruptojë një, le të themi, një efektiv policisë rrugore me një 20.000 lekë, 2.000 lekë të ri për shemb, ato janë vepra penale që edhe për mos u ngarkuar spaku me një shumësi raste, sepse siç e dini aty 20 prokurorë punojnë, është parë udhës që këto të lihen për gjykim jurisdiksionit të zakonshëm, pra prokurive të zakonshme dhe gjykatave të zakonshme. Siç e thash, për veprat penale që ka gjykata speciale dhe prokuroria speciale, ne kemi shkruar në ligj që ato përjashtohen nga kjo amnisti. Dhe ku nis zbatimi i amnistisë? Sa po të hynë fuqi, publikimi në fletorën zyrtare, afatet ligjore, edhe do fillojë zbatohet. Në amnisti, do të përfitojnë vetëm të shtetësit të dënuar, apo dhe ata që janë në një fazë hetimi? Po, si që thash, përfitojnë edhe persona të cilët janë në fazë hetimi. Aty është pare udhës që dhe më thënë të vendoset një kufi, pra dhe më thënë deri në 2 vjetë që kërsnohen, le temi, më thënë za, kanë rrezikun që, domethënë, veprat penale të cilët kërkojnë dënohen jo më shumë se 2 vjet, pra janë ke kufiri kundërvajtjes penale. Pra, jo vepër penale, por kundërvajtje penale, dhe që janë në, le të themi, në këtë lloj situate, ato persona normalisht kapen nga kjo amnisti. Rezultojnë sipas projeksionit që ka bërë Ministria e Drejtësisë, që ne të kemi, domethënë, këtë afat me fjalë që tjetë, pra dhe më thënë, deri në 2 vjetë bëhet fjalë për personat cilët janë ke kundërvatja penale. Për nuk bëhet fjalë për vepra tjera, dhe më thënë, që janë me një, që pra konsumimi cileve dhe vërtetimi cileve që i ka kryer personi gjatë procesit të hetimit dhe të gjykimit, do të qonde që ata dënoheshin me mbi 2 vjetë. Pra janë vepra kryesisht leta, sepse kjo është metodologjia që është ndjekur. Ne kemi menduar që të amnistojmë atë vepra të leta, jo vepra të rënda, dhe domethënë të mbahen në konsiderat qytetarë të cilët kanë kryer vepra penale dhe mund të kenë bërë, le të themi, një pjesë të madhe të dënimit për cilin janë dënuar, le të themi, e kanë vuajtur këtë dënim dhe kanë gjelur domethënë një pjesë e vogël e dënimit për të kryer. Dhe vepra të leta, të cilat dënohen, unë i kam shifrat këtu nëse doni të u citoj. Pra, përfitojnë të dënuar burra me vendim gjyqësor formës prehër me burgim deri në 4 vjet dhe persona të dënuar mbi 4 vjet, por që u kanë mbetur pa vuajtur nga ky dënim një periudhë deri në 4 vjet. Se duhet pak si lojë fjalësh, por është dhe perifrazimi. Ndërkohë, të dënuarat gra është pare udhës që pra, të dënuarat gra me vendim gjyqësor formës prehër me burgim deri në 5 vjet përfitojnë dhe grave që janë dënuar me vendim formës prehër mbi 5 vjet, po që u ka mbetur pa vuajtur nga dënimi një periudhë deri në 5 vjet. Gjithashtu janë parë, pra janë parë dhe kategoritë moshore, le të themi personat e dënuara gra që kur ka hyrë në fuqi ligji janë mbi 50 vjeç dhe personat e dënuar burra, të cilët në datën e hyrjes në fuqi të ligjit janë mbi moshën 60 vjeç. Një kategori e fundit që është marrë parasysh, kanë qenë edhe miturit, të cilët deri në hyrjen e fuqi të ligjit kanë qenë në moshën 18 vjeç. Edhe ato janë kategori, pra si grupe vulnerabile që janë marrë në konsiderat për të përfituar nga amnistia. Të dënuarit e dinë që do përfitojnë amnistinë? Të dënuarit... Janë të informuar, pra si do funksionojë lirimi të tyre? Në rezulton që janë shpesh më të informuar se shumë grupe tjera interesi që janë jashtë, e them të për arsye, jo për të bërshaka, sepse normalisht nuk është një situatë e këndshme, asë për ata, asë për familjarat e tyre. Por duke pas parasysh që përveç atyre që janë brenda, ato kanë familjar, gra, nëna, baballar, kanë dhe fëmijë jashtë, normalisht që, domethënë, duke qenë se jemi vetë familjarë, dimë gjithë që është një situatë që mezi pritet. Dhe në këtë aspekt, nëse mund shtoj edhe diçka, domethënë, të shkonte sipas Ministrisë së Drejtësisë, këto njerëz do kishin përfituar deri 31 dhjetor. Pra do të kishim përfitëri për familjet e tyre, ne do kishim dëshiruar shumë atë, shumë parlament në dhjetor dhe me thënë drejtën se kuptum se u bë gjithë ajo zallamari dhe erdhëm ushtym dhe 3 muaj të tjerë në po. Ka rregull të shkruar kur dhe kush apo përcakton parlamentin në këtë? Ka metodologjira që përdoren gjithë botën. Amnistia është një institucion penal që rekordet e para janë kohës Atinës dhe Spartës.
amnistitë e para që ne njohim për civilizimin tonë 2500 vjeçar, po themi janë që të asaj kohe. Është një institut i cili e ka shoqëruar njerëzimin në vite. Fjala amnisti vjen nga fjala ka i rënë përbashkë amnezi, pra harresa ose falja, pra domethënë e diçka që është kryer. Nga kjo pikpamje nuk ka ligj pra që të përcaktoj me nuk ka një ligj kush janë kriteret. Përdoret një metodologji, por parimet e mëdha mbi të cilët mbështetet amnistia janë njohura në gjithë botën, jo vetëm në Shqipëri. Normalisht ne nisemi nga parimi i humanizmit, i cili është parim që është i shkruar në kodin penal. Rehabilitimi i njerëzve dhe përpiqemi që pra mos jemi te ajo pjesa represive, po te pjesa rehabilituese, riintegruese e njerëzve. Konkretisht, për njerëzit të cilët janë ose me dënime të lehta ose janë në fund të dënimit, është më e udhës dhe kjo është teori e kriminologjisë, jo pse po e them unë, janë parime të njohura botërisht, është më e udhës që këta njerëz këtë pjesë dënimi që ju kanë ngelur, është shumë e udhës që ta vuajnë pra të dalin ato që do të dalin dhe ta kalojnë pranë familjeve, sepse jeta sociale, jeta shoqërore është ajo që integron njeriun më shumë pavarësisht se sa i suksesshëm mund të jesh në IVP. Edhe në vendet më, unë e kam theksuar dhe më përpara që edhe në vendet që janë më avantgard, përsa i përket mënyrës që ndjek qasjet, që ndjek institucionin shtetëror për rehabilitimin në IVP, vendimi mirë për të rehabilituar është familja, shoqëria, jeta shoqërore jashtë burgjeve. Nga këto pikpamje, do më thënë, themi që kjo është të janë parimet kryesore. Pra, ka akuza se po përdoret për nxjerr nga burgu ish zyrtar të dënuar nga GKKO-ja, por që janë nën hetim nga SPAK. Ka diçka të vërtetë në këto? Do të thonë nuk më rezulton një diçka e tillë, siç e thash, ne është shkruar në ligj, është shprehur expressis verbis dy herë në dy paragraf të ligjit që të dënuarit nga GKKO-ja nuk përfshirë në këtë amnisti. Pra, dhe më thënë, kjo ka qenë parimi jonë i punës në Ministrinë Drejtësisë, që në draftin e parë që kemi dërguar në parlament, edhe në variantin përfundimtar që është miratuar. Dhe një pyetje të fundit, ku planifikohet amnistia tjetër? Si që theksova, amnistit janë ciklike. Amnistin e fundit ne kemi pasur në vitin 2020. Ka qenë një amnisti që në zgaboj kanë përfituar rreth 173 persona atëherë, por ka qenë një amnisti e kryer në kushtet të pandemisë, do të thënë është bërë një pjesë një diçka. Kjo amnisti që po bëjmë tani, se nëse më lejoni të bëj një lidhje me diçka se çfarë kemi dëgjuar këto muaj të fundit, akuza nga më ndryshmet, jo po përdoret për qëllime elektorale, jo ku diun, siç e thash, po të ndjekim këtë logjik, pra që diçka përdoret për qëllime elektorale, i bje mos bëma si amnisti. Se kush do që ta bëj, do dalin dhe të thonë për përdorin për qëllim elektoral. Me këtë logik nuk shkojmë asë qikundi. Jam dakord me pjesën tjetër, që në qose zgjedhjet janë prapa portës, dhe më thonë për 3-4 muaj të arshëm, atëre mund ketë sens. Amnistia është paralajmëruar nga Ministri Manja që para një viti gjysëm. Pra, është lançuar si lajmë që Ministria Drejtësisë me grupet e vetat punës, po fillon punën për ta bërë një diçka të tillë. Dhe po të ishte për ne, ligji do kishte kaluar që para 3 muajsh. Kuadër ku jemi tani, pra një gjë lajmërohet një vit e gjysmë para dhe jemi le të themi rreth një vit e ca larg zgjedhjeve të tjera, tani s'ka se çfarë të ketë fshehtë këtu dhe çfarë të kemi në diçka. Unë vetë do përqendrohesha më shumë te pjesa tjetër, te pjesa që atyre qytetarve të cilët përfitojnë këto 700 persona që lirohen nga institucionet e vuajtjes dënimit, ju bëhet një e mirë e madhe, shoqëria e merr parasysh që ata kanë bërë një faj, kanë kryer një pjesë dënimit dhe ju mundson rikthimin pranë familjarëve të tyre, që mezi i presin, themi atë që është realitet, dhe kjo është një diçka e mirë, është një punë e madhe e bërë, qoftë nga Ministria e Drejtësisë, po qoftë edhe nga parlamenti që me ato disa peripecile temi e ja arriti që
ta gjente edhe një herë të gjente shumicën e nevojshme 110 vota që nuk është ushtrim i kollajshëm, se është një siç e tham ligj meritohet me shumicë të cilësuar dhe sa herë që ka jo vetëm në Shqipëri, por në çdo vend botës, sa herë ka situata të tilla ku kërkohet një shumicë që nuk e ke, nuk është një punë e kollajshme. Tani për këtë punë ne jemi krenar që ja arritëm dhe njëkohësisht mendimet tona janë edhe me njerëzit cilët do përfitojnë nga kjo dhe do kenë mundësinë që ta mbyllin këtë kapitull, le të themi kështu. Ju faleminderit për intervistën tuaj në studion e Sheshtë. Ju faleminderit juve. Faleminderit.